Agjencia Ndërkombëtare e Energjisë mund të shpërndajë më shumë naftë nga rezervat e saj për të lehtësuar rritjen e çmimeve të karburantit dhe do të hartojë një plan veprimi për të reduktuar me shpejtësi përdorimin e naftës. Agjencia Ndërkombëtare e Energjisë javën e kaluar pati një takim të jashtëzakonshëm me ministrat e saj dhe kemi vendosur të zhbllokojmë rezervat tona të naftës. Nëse ka nevojë, nëse qeveritë tona vendosin, mund të sjellim më shumë naftë në tregje. Ne po diskutojmë me vendet prodhuese në Lindjen e Mesme, në Amerikën Latine, në Azi, për të inkurajuar ata të sjellin më shumë naftë për të kompensuar humbjen e naftës ruse në baza ditore. Antarët e agjencisë rënë dakord javën e kaluar të shpërndajnë 60 milion fuçi rezerva nafte për të kompensuar ndërprerjet e furnizimit pas pushtimit të Ukrainës nga Rusia. Kreu i Agjencisë Ndërkombëtare të Energjisë nënvizon se në tregjet e naftës, muajt më të vështirë janë muajt e verës, që është shor korrik kur kërkesa rritet. Çmimet e naftës u rritën pasi Rusia, eksportuesi i dytë më i madh në botë i naftës, pushtoi Ukrainën dhe Perëndimi a shpresojnë sanksione ndaj Moskës, duke nxitur frikën e ndërprerjes së furnizimit.